Bile besa me dhunë ndodhë që të shkyhet naj këmisha, naj pulla, Po. naj vetëll, se ti kështu kogja koke u bukurosh. A din që doni me ma hup venin e punës në këto takime. Nuk ka, a dini që jam tu punu në polici. More, apo zgedh ti, apo zgedh unë. Veç një sen dije. Po zgedha unë, s'ta qet edhe mi. Shko, shko ti unë e vi me vetur teme. O hec o burrë se po të luti me të mirë, hajde hec o Mos më prek dhe mos më prek. Të nëna jam. Qu. Alla be hajvani. Vlerësohen si persona të rrezikshëm. Shumë të rrezikshëm. Besnik. Bes, besnik. Të rrezikshëm, a? Oj, nona ato shok e kena, pasha zotën. Mos më rrejti mu, se unë i kunguloj me të. Heq mos më rrej mu. Në qik, në fmi, shyqyr as fmi që s'kena se në fmi të kish prekë. Kuku, ani baba... Kuku, ani baba jam, o Dardan. Ai të nditën more rri në oborr, kishe pi ndrejsh do pemë, sa është plak. Ishalla më së shku me ma gjetë në oborr. Vallai Sultan që tash kur kesh për herë të fundit në oborr i shkon baba jet. Kuku. Se? Kur i kundërshtarin e fort, puna kryet shpejt. O e vron, o të vron, o kryet. Po. Ngova dhe, s'kom dalë, ja kom pik. Bab, telefonin e ki, e thirr policin, e besën e zotit e ki që kjo punë ko mu kry, veç ti mos dal jashtë mo. Ma bre mos del vacjuk, mos del se vallai keq është gjendja. Unë jam shumë mirë, shumë mirë, veç ju ruhi, hesi tash. Qysh i ki emnin axhit? Lea. Lea! A më mëson? Po. Në të ki mësu sa mësuse? A jetu e pa najkun? Ja burrë kërkon. Që të rrinë të në kohën në vlo. Shko veç anej, shko veç anej. O, s'ka ka ikaj. Ja, këta ja. Sultan, le, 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 le se me fmi ka ka. Le. Po na foke more pa ta njeri. Pasha zotin. Njeri ma i keq në botë me konë, para fëmisë vet, s'muj me mytë, o burrë. Ja, be, ja, si jena zë njerëz o vlla, po. Vallai Sultan, e pa të mundësin mu liru për si njerëz o vlla. Qëtash jena dhe ma keq o burrë. Do të me bo një zgjidhje Sultan. Çka me bo, a? Po çka me bo? A me pa myt njerin në sy fëmisë të vogël, o Dardan? Si be burrë, se s... Hajde. Hajde po shkojmë te nona jeme o thonte. S'guxojmë. A i kem thonë jem te guri? Po ku me shku o vlo, s'guxojmë. Apo flejna në rrugë që do? Shpi te daja jem o burrë. Da me na shti edhe me qatë dojnë të mbele. Vallaj, shyqyr që të kom ty se s'po ma nin mo as për daj, as për besnik, as për njeri gjallë. Shyqyr që të kom se më nale, vallaj më nale. Se kishte e bo bërllok. Gjaxhi, dona me shku mi bë të tyre se babi e të më thirë. Ani, o gjithë, ani. Hajde. Kush ka ajo qika, Besnik? Thire, vëshe. Veç më thiri me lujt me to dhe lujta. Krejt kesht më ka ika. Krejt. O, bre, ish konë si... Si qika jame. Kur e konë e vogël qashtu, këput si ai ish konë. Sa ke qika? Tash u rritë, vëshe. Po unë kur s'e kom pa, vlla. Që o të vinë ty me pa qikën teme? Ha? Fal? Jo bre vlla më fal, se unë s'e menova ashtu. Mos po të në nënën ma pa, ha? Gruna. Prish njeri, s'po nin. Hmm. A janë djemë gati të prit? Krejt janë gati, vlla, po shkojmë. Unë po shkoj të ri këtu. Pse jo, jo, dhe unë po vi. Shë, unë të thash, unë po shkoj, ti po rrin këtu. Ki nonën smu duhet me këqyrë dikush. Hajde. Zoti hajrin të dhashtë. E qështu djema, Po nëse vini me mu, s'ka më mos bëth aty. Me ardhë vini, po mu kthy, s'di qysh ktheheni. Të kemë të kjarë këtë punë. E për pare qysh me e bujmë? Për pare? Të që tash me t'ja pare? E kryme është e punë, veç për pare mos e lodh kryti. Veç duheni me marrë dhe ty, se për pare që ta shkat dhe një merë një pare. E me ardhë policia? A që ka me ardhë policia? A valla në bibliotekë që të shku, buli dhe. Një të ardhë me kidnapu dy vetë, a jam i vra. Me ardhë policia, mos e lani për atë punë, bre. Familjes, që mi bo familjes? Një sen të them unë ty që tash. Familja jote edhe këti ka me rrnu ma mirë se sa që rrnën që tash. E nëse rastisht ju, ju nxojnë në burg, ndonjoni prej juve, ja dyve, ka me ju gokëzu kantina mrenda. As këne se keni ma mirë se qysh keni me pas mrenda. Edhe kur delni prej atyt, opet ka me ju gjetë punë. A e kem të kjarë këtë punë? Në rregull. Nesër në mëngjes du me ju pa. U kry. Hajde. Ju mundeni me shku lirisht. Mos më zbythni djema. Pare. Dhe rësi e si kom thirë. Qa ki e luk? Pa voj ta ka lidhë nona jote shpulla dit. Kurgjo s'i shpakon syli që i shpakon nona jote. Ka ushtru karate vjen me. Një me, ha? Jebe, po ta luj. Allah mu kjo dhimë të fort. Mos Sultan. Oj. Çka po bojnë a burrë? Qysh po bojnë? Po çka e ki fjalën, o vlla, sus... Qa po bojmë, po bim, po flajmë. Ma çfarë gjumi more pa, qa po bojnë o vlla, qa qysh m'ja lidh kryt kësaj barbune. S'rrijet më në Kosovë, t'ja përshë që veç lugjen të bo sanat. E ka me shku? Ka me shku, ka me shku dhe ka me shku. Në Gjermani s'guxojmë. Me na lypin. Qa t'je me shku apet, ose me shku edhe në Austri, në Austri ka pak shqiptarë. Jo, më çfarë Austrie, hajt zot më zë bë. Në ku po të me shku, vlla? Jo në Shqipni, jo në Maqedoni, që të vene që folim shqip, o burrë. Pa dhe po në gojtugit ato, kejt shqiptarë. Qesin për 100 euro qesin. Jo, bre burrë çfarë. Vallaj që aty e ke ma mirë. Edhe e dim gjuhën, edhe e ke ma letë me gjetë naj punë. Këtë senet i ke ma letë. Jo, jo, Sultan, nuk bën me shku ku ku ka shqiptar. Neve na ka dalë fytyra në policie, na ka dalë edhe pak ma jashtë Kosovës, nuk na ka dalë veç Kosovë neve. E ku me shku burrat, fluturojmë. Me shku, fluturoj. S'kem ku me shku, o vlla. Me shku be që atje në Austri, po menaj, ose në, edhe në Kroaci s'ka fort shqiptar. Janë do farë katune ketë fellë, dikon sanat njeri gjallë. Ku, ku s'ka shqiptar, Sultan, se si të ka shqiptar është telashe. Po, Mos mirë. me ne ti që s'na ka po najkush, kejt vëlloj na kanë po. Lajme ke dalë, vëllo. Edhe si e dalë një herë e dy herë. Veç një pyetje kështu. Mm. Tash mos jena shok. A ki pare ti me dasht me dalë? S'kam pare, po dalëm diqysh në sajzën, a diqysh pare. Se e këna bo fet në bardhën, a veç edhe në zezën. Edhe më t'ja futim gjumë që të të flajmë, e që umë nesër në mëngjes, ditë e re, na fake e re, si dije që është na jetë puna. Le të bën t'ja fusim gjumë. Hajde be burrë, ja fusim gjumë qëto. Çfarë gjumë e vëlla, s'kam O, gjumë. knaqesh në shpi dojës, shuj o budall. Ek mi këto kam o vëlla. Gjumë. Me në shuplakën e nonës në shtatë mërë gjumë. Me në shuplakën e atij arabit ty në shtatë merë, ma mirë. Shuplakën e arabit. Ikë se nona karate. E, çfarë burre. Dardar mos më rraj. Flaj, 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 lopo, flaj. Shpresën për ta po. Besën e Zotit për ta po. Mi kom me krejt çka kam. Hajde, vlla. Ah, me vlla. Me vlla, më dhe të kam. Po, bes. Ah, së kërë, vlla. A nëse një vlla e ki sugar, Që ma jep. E, lëmi janë çfarë vllave i kam. Po, a ja bojmë kështu be vllau jem, a po m'ngon kësaj here mu? Hajde be vlla. A i hypëm aeroplanit bashk, edhe shkojmë në Gjermani, se vallaj, ju kena ronë qafë të djemve. Me bën halal. A si shne? Dhe ke po në e farë feste që po dali. oh. Festën më të madhe ka vëlla vjet, kur kom i të në ata ditë. Ata dy kullerat e Prishtinës. Sheri jam. Sheri jam. A, këshërë ma pallotin tem këtu. Mashallah. A, shumë e njerës të kom dhjenë gurbet. Vetë me oplos këshire zemrën. A, moj Kosova, moj Kosova, no, ne, na, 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 na. Që që, mara në mshelja kom lonë derën, më duket e kom harru atëherë më aty. Kur jem konë, mshel, që di, zatër pëna. Ah, shtëpia jem he xhenet, me të kënu zemra veç kur e shoh. La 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 la, qa u kushtë më, Qënë në pikë tuj se jënë zona flagron të hojna qënë? Sultan? Daj? Qa po bë këtë? Qa po bë këtë? Ku je more daj? Që more ku je ti? Qa i një hinë shpet huj këtë? Qu, ku era përsh për vika? Qa jeni tu bo këtë? Qa jem tu bo, a? E ku do zoti me mujt me kry qët farë pune, e me marrë qato pare, ma shumë vetet si do. Qa do me bëti një me me të pare? Naj kerr me marrë. Pa çfarë, pa çfarë kerri, më në... Shkoj ti në reshë, në dhëmë për vetin, mu isha me në reshë, marrë sa ka të nën krejt, Allah hiles. Se problem, po, problem. Problem. Veç ishalla kryhet mirë, edhe ai shefi, ai është pak i, i mërzim e, pe. Veç, kryma, veç e kryma. më rrel trëkë, po, po, ai, veç më rrel trëkë. Veç ishalla në një më zëtë e kryma mirë. A me kish një shtrengu djema? Po, po, shef, gati jem. Me vrona i këndë dita mirë sot, a? Qu, groj se s'ki gro kërë më të mirë. S'kom leje. E të be groj mos më ladh. Na pëdhes. Po. E, shika e bre, shika e. Me zotonin po bije. Me zotonin po qona. More zot, qka të bona une? Qysh për që qike pota që ta ma more? Ko hina në gjina? O Ismet, unë nuk e du gjallë ma asfar djali. Ngo mirë ça po thom. Bone e fale, a djalin, dije që më mu, më kryt një astak nuk e qet. Nuk më i dalë gusë për pora. S'kam ftyrë gusë të i dalë për pora. Veç hakmarrje. Ma mirë është më t'i nxirë sytë kurbat e zi, o Ismet, e mos me jetu mokin bot dytër, pa e marrë hakun e qikës tonë. E, vlau, jame. Se asnjë kimi nuk e kalon këto, gjithë e paqë të konë. E, qike. Se hasmi ty i ben vjen shpi, po qu hini ti ati në shpi. I që ki talti doj, i që ki talti doj. I që ki talti edhe flasun si njerëz, i që ki talti doj. I që se drejt që e mush doj. Qysh mërë s'po të vjen marrë, o doj? Qa mërë më morë morë, doj mos baj gore, i që ki talti edhe ulëm bojmë llaf se shpi doj si je, le i këtu sene. Ti e kom bol djali i mi, ti ko ke prish kejt be doj. Ju më prish, a? Kejt ko ke prish, ko ke dol tefteri, me ja drejtu në shpi doj si e hi me vjell, ku me di qa me bo, me ja drejtu doj saltin. E që ky doj? Mu pa konë që që i mirë, Valloj, s'më kish lonë rrugë mu midis Gjermanisë. O doj nuk të kom lënë rrugë, se unë më kom punë në Filipina, atëherë s'kom s'jem konë shpeq. O, mos rraj, o doj. Mos rraj se të kom pa. Mare petu doj, mos rraja more. O, ngon! Unë të kom pa ty, tu ma mshel perdën. Më rraj që këshe në Filipina, unë të pava shumë mirë ku e konë. Unë e sheh rrët o doj, valloj kom flajt rrugëve. Doj, Kom hiqe flajt si në rrugë, o talti edhe doj. bëjmë llaf si njerëz. Hiqe si mos ma drejt ta doj, se që. Kom najt pa para, o doj. Sheh rrët unë i kom hi punëve të këqija. E se dena që më ka ndodhë. Ma kanë mytë grunë, 100.000 sene të zeza. Këtë sheh rrët ka ndodhë, o doj. Doj se më konë aty po, hiqe alltinë doj se O, mos flasim. rraj be doj, mos rraj be doj. Mos rraj be doj, se që aty e konë, o doj. Po s'më ki lonë me hi mrena me të po qysh jeton si qenë. Sultan, po dhe Sultan. Ti pas ke deviju doj, me ja drejtu altin dojs në shpi t'vet, je hi në shpi teme, ma drejtu altin dhe s'ka kë kërkon. E që kita alti doj, ulën bojnë Allah si njerëz, si një pedoj. Unë me ty s'kam ça bëj muhabet, unë ty s'llogariti as doj. Më rësë në llogarit doj që e të thonë. Ti më ki lakmu mu marrë në Gjermani, veshe këto me kerret mira, nga isha mas teje, mas kerret si qenë, daja, daja për i gëzimit, Ma bëjshe hajde një parë se unë të maj, kur erdha s'ma qele rrugën më le jashtë. U e doj, ta qelë doja rrugën, e vjen apet, e të marr apet në Gjermanie, jepe pore, nuk është problemi doj. Heqi që të altin njerë, ulëm bojmë llaf doj, heqi altin, heqi altin. Ti m'je pare mu, ti u bune mu me m'je pare, që ti po, që ti këtë pare që i ki, që ti. Doj, sh, pore, s'kam shumë, po pak ti edhe, pak pore se edhe dy javë më në Kosovë, heqi altin e bojmë llaf, që ku kam qontën, Që doja ti e 50 euro ty, se bolin 50 euro për ty. Ke që altin, s'ma drejtë altin, edhe ama që unë të ndoj se që ato i kam kejt poret, që i kam të bue për më pushime doj. Për një Në dy jo kom e në Kosovë, nuk kam kam jamoj doj. Ja ki, bile në rrugë nuk flen, pa bukë smet, pa pare smet si jo, ne? Gjinë është edhe ti në Kosovë, bile e ki shpinë tane. Që altina ma qontën se më vynë, se dy jo dhe kam e nejtë, edhe sen s'të ka gjetë, se sprovë kuna ja, e ke sprovu veten, e ke sfidu, sen s'u kun, sen s'u bo, ka kalu aja tash mu. Po ta, ma, mos u gut, mos u gut, legit, farë të mos merr me ta, le. Gu edhe dojnë tanë, heqe, heqe këto me, heqe sultan. Le, legit, farë. E gjinë është i doj, në rrugë këtu nuk flen, e pas ke shpinë, mashallah, për zotit. Po për doj shpia, po do të me hungër e me pi doj. Do të jenë dëfa shpenzimesh, am na qontën, shpërit... Në shkë ka doj, po mundesh me shtyllë një javë tipe pa hungër. Do të me hungër e me pi, mo doje e mu mos më në qoftë. Apo mashallah se kë ka doj, kë ka shnosh, mundesh me shtyllë një javë, dy javë pa hungër. Qysh je? Mirë be doj. Po, ti kë ke djali mirë, fal be doj me to po, se i kom pas 2-3 mijë euro, e më dënë me hungër e me pi doj. Mos tani doj, qysh je ti, ai mirë. Po doj, po kalon atje. Mirë jam be doj, po Po e stash foli se u nervozuaj, u nervozu s'di qa ko, edhe mu qështu ka herë po ma bën. Shak e kam, jam rrit me të, po s'di qa ka bo. Unë i bradoj se s'bën kështu në shtëpi teme. Po e stash, soj ke pos? 2-3 mijë euro. Po 4 mijë ti këtej na doj. Hajde se shimi kësmet, ma vën veç foli me ta. Po i fol me to Allah hile mos e merr në qoftë. Sultan, ka do lej. Soj das Leben in Kosovara. O, hajde bre, hiqe ti, o, Dardan. E, sa i ka fjallë, ej. Po, Sultan. E. Po atë më rëke i dishtë në në Jo, për Po, vëllaj. E lajtë e vetën doja, që që ra kjerë, ma e morëm kjerën Sultan. Po, rënë ta e ka kjo, bëse po t'ja qi dajën e nëndës, kjo është mët. Merr, merr, ich muss unbedingt machen putzen. Unbedingt, unbedingt. Verdammte Scheiße, verdammte Scheiße. Nuk kesh në hall që ma drejtej një pjalltin, po kesh në hall që mi pas kam bo shpis, se po që mi mur 2.000 euro, ja shallon me qef, ja shallon 2.000 tjera, veç me hek pej shpije, ta farë për që është era për që veke. Ku, ku që mi pas kam bo shpis? Ua ta thaj që këtë telefon, a? Pa këtë heq, ku, ku po shpejt punoj, ka? Pa, pa. Ua ta hu, dhe më të hu. Sa kibre virë, sa kibre që u bone me telefon të ri edhe pore bënë. Kape merre, thonë e kam. Merre bre, merre bre, merre bre burr. O, merre shtene në xhep, a bë diçka. Pore bënë bre birë. Dhe ishe doja i keq, doja i keq. Ja pe hajre një herë një tone. Shumë ja kom pa hajre. Tepër. Se dhe sultan? A e din be Dardan, kur jem kon i vogël, që dajën tem unë e kom pas model. Kisha qef mu bo krejt sikur ai. Jak më isha në pare tina, Vike me kerre të mira. Në shojke edhe babën u burë. Se ke ki babën mut. Baba e të zvisen. Ai mu pakoni mirë, si ju kish loni juve këtë me një shpi të vjetër. Po edhe na nimojke u burrë. Po diqysh, me, me të nimu edhe me ta përmen, që ajo e nimu me s'është vëllai. Me epke do pare të vitrave. Se ha, the kështu, motra jem. Një bleju diçka fëmijëve. Ajo e shkreta s'dike ça me ble ma përpara. Hajde, Sultan, se krejt dojt ta shojnë babën. Pak më ngritë nalt, menjëherë të shojnë. Por zotin, hajtë mos tanin. Po dhe po, e di unë shumë mirë, po. Kur je fëmijë, merr senet ma ndryshe. Qashtu është? Tani, e ka pas adet, ku i gjejke do kerre të mira, që vike me to. Unë me vllanë tem, lakmojsha, e nga ishe ma si qenë. Daja, daja. Po e një që kolona të dojë. Ajde mu që mja kalu doje, që kolona. Mu që mja kalu doje, që ka pu doja për puna. E të ke ngani për shpërlona. Ngani për mu, tha. Tani unë është isha me vllaun. Sultan, a ki vlla, a? Kom pas. Po. Nuk e shkrume. Jena kon një ditë tu lujt para shpisë si fëmi. Një top plastikës. Ai e gjujti topin në rrugë. Dul me marrë. Edhe shkeli kerrin. Para syve t'mi. Ça u bo tani me atë njerin? Baba. Baba ja fali se kërkush s'ka qef me myt dikon prej qefit. E le mu një fëmi të vogël. A be Sultan, a më ki mu o vlo? Mu më ki vlo bre, edhe unë ty të kom vlo vëlloj. S'na ka bo një nonë vlo të kam. Uj, mos koj, pore këna bo, iPhone këna bo. Qu po shkojna për Shqipni o vlo? Qu shkojmë t'i kryjmë si senet tona? Qa me bo, jeta o qështu vlo, së mërzet, bënoj fort. Hajde, qu ikëm. Dardan, që ka shumë për po lakmon iPhone, a? Po jo be, po i ri be Sultan. Fol, po. Pasha ja, zotin, ja. Vallahi po, fol po. Ue, ta po, vëlla, bre. Kam me ta ble edhe ty një. Gam që po të, më në kam me ta ble. Gam. Po shkojmë po përshëndetem me familjet tona. Unë me babën tem, ti me nonën tone, edhe po nisim dhe ka jashtë në Shqipnia, ka të mujmë. Vëllai Sultan, më shkon mirë më nis me herë, po hajt okej. Qu po shkojmë te baba jem? Hajde. O, ukë për ishna! O, ukë për ishna! Që të ma djoni jashtë? Që të ma djoni jashtë, se më ka bërë djoni jëtë? Që shirrit me ana, kur i keni bërë të njët me? Oh, mos bërtit. Të vraftë Zoti, të vraftë. Oh, e lyp prej Zotit, e paska ardhë xheli prej meje. Kush është more ky? Se s'jam ardhë mos këtë muhabet, po jam ardhë me ta vra djalin, qitma jashtë! Pasha zotin Ismeti. Ai, Ismet, të rroftë zoti, të rroftë. Çka e qetë më këto? Qysh guxon me hi në bordel? A jeni burra more ju! O, mos ma moj djalin ngat, po qitma! Se jam ardhë me ta vra! S'jam ardhë me ta zgju shpina, as me t'i thy dyert! Po qitma djalin jashtë! O, Ukë. Dje më kanë thonë mos me dalë prej shpisë. E thrras policinë. Po jam tu ma përzi këta po thonë Koreus, nuk bojnë. Do po më thonë merren në Zvicër. Nejse atje në Zvicër i kam do, do kushrit me, ata mu i ma gjena i kjerët mira, dhe edhe familjar, po më që më konë edhe ekonomik. Po, po, jo, më s'ka lidhje, është i Koresë. Po. Ai u bo për, për Kore e mirë, pa ai është taman. S'pi lindojnë me kanale, po thonë jo, po kanë Jo, ma- defekte, ha? E blej unë të kallzoj a bojnë a s'bojnë. Po, po, ja, do të Leje më më këshyrë të se gjata. shumë, shumë, shumë keq jam pa, pa, pa vetur komit. E, a pa më çto po shpejt shkoj. Pa, be këto, a po kupton të dush me nej çdo 5 minuta të i nalë, ja nisi Jo, me këshyrë se kështu çatje, koleg. çatje, çatje janë patrolla. Po, po, po s'bllokot. Çatje janë patrolla. Vjen ai, vjen. Shumë shpejt po vozitën, bro. Ekstrem. Edhe shumë e buka aksidente, unë e po shoh kolegi, son. Shumë, shumë buka aksidente rrugore, Bash. që s'ta marrë menja, apo kupton? Oh, Që shta njoni e po është një portal, pa, ma shumë ato i mit komunikacionin njerëz se sa kanceri. vërtet është. Se sa Shumë kanceri, është e apo vërtet, kupton? Llogarit dhe më qaq Bash. Allo? Po? Po, po, po. Ku? Cilën rrugë? Po, pe... Aha, okej. Sakt pe di, sakt pe di. Edhe? Në rregull. Në rregull. Hajde, unë me një herë, me një herë po nisna nena. Hajde, po po në rrugë jam, në rrugë- jo mëre jam në rrugë që dolëm për qatë patrollë me kështu. Po, hajde, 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 hajde. Çka, çka u koleg? Ë, është të kërcënu ë, një familje po ka kërcënime edhe lajmëron do të më shku në një herë urgjent. Cilin vend? Ku? Ku? O, Ukë Berisha! Qitma djalin jashtë! Se kam njerë më dorë për shpia, pa më hak! Ku je more shen që ty jam të ty? Ka dole, Sultan. Jo shen. Sultan, Mos ka dole. afro ti. Ka dole, burë se folëm. Mos afro ti, me ty s'kam punë. More pis, pse ma more ma ike që i ka ma qonë Gjermani ma ktheja gjenoze? Se e më dasht o burr. E kom dasht. Kena menu me shku me bo një jetë ma të mirë. Bac Ismet, ka dole, be, bac Ismet, se folëm, mos u gut, ka dole. More po qino. Ja, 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 mu gjuje, mu. Ki punë me mu, mu gjujëm. Dhe largohet pra ky. Sa në s'ki punë me ta? O Ismet, me mu ki punë o burrë. Kush jeni jo që jeni hi këtu pa thirrë? Të nga tjeta i nderum. S'ki nevoj mu nxe. Jom ardh për i punë të vogël këto dhe me shkoj. Jom ardh me marrë një farë sultanin dhe dardanin. Se kom ni që besa që ti p'i run ata. Je tu rrajt. Po po tu rrajt ti. Se ti më ke rrajt edhe te deka e qikës Ismetit. Ke thonë që jam i këtij katunit, por ti s'ishe kon i këtij katunit. Ti koke rrenc. Koxha po m'majshe mend mirë be? S'ma ka marrë mendja që je qaq i meçëm? M'u ki dok pak si budall? Au, kush po më vlerëson mu, a jam budall a i meçëm. O, valla une, ja duhesh me konë fort budall, a fort trim me ma kundërshtu fjalën tem. Qekjo e dyta ma shumë. Edhe ti, e duhesh me konë shumë burrë. Jo shumë budall me ma shkelë oborrin tem. Kur të shtin gjithkënd në oborr, mos bo dhe pytje kush po t'hin në oborr. Jo këtë mirë e ki, po... Me hi në oborr dikujt hin, po qysh del prej oborrit po të pësën. A t'i bim temës trup për çka jam ardhur në këto? O zot një në temë jam, po shka m'ke hi në oborr. Are më lodhe me këtë oborr, apo mi qet qata dytë, apo hi unë e p'i marr. Se ata dytë më kanë bërë gjak mu. Se je marrë me fmi. A nuk të vjen marre fmija me të pas gjak bërë, ja? Vallai s'janë mo fmi ata prej momentit që janë hi n'bylyk. E prej momentit që ma kanë vra vëllaun mo s'o fmi ai. Në adresë të gabume jeni ardhë, veç ta ndihmë ja thonë. Vallai, ti s'koke hiç në ta. Hiç s'koke në veti për besë. Dardan, Dardan, ti s'ki faj. Ik atje, Dardan. Kadale be, kadale bac Ismet, kadale se folëm. Ti mos fal. Pse? Pasha zotin s'ta kum ik qikën me ta mytë, o Ismet. Jena dasht, bre. E kom pas gjithçka, o burrë. Qysh më ma dasht ma këtine xhenaze qikën, pa qysh par dashnie kjo, bre. Po ke pak si dashnie ti. Ajo u konë edhe gruja jem. A din për sa shumë e kom dasht? Po shkrepe o burrë. Shkrepe. O, sultan. Gjuj. Bile liram edhe mu. E ki bo njet me gjujt. Po, Ismet. Po shkrepe o burrë, gjuj. O, sultan. Hajde jepi fund. Bile liron edhe une. Bac Ismet. Qaj që ma ka mytë grun tem, unë ja kom nxjerr hakun o Ismet. Po nxjerr edhe ti hakun e qikës tonë, o burrë. O sultan, kadale be bac Ismet, kadale. Qashtu u konë, o bac Ismet, kadale more. Gjuj, o vlla, gjuj. Bac Ismet, brona dyve, bro. Vallai, kush s'o konë adet e shqiptarit, burrat, kur t'i lyp dikush, m'i mshef në një mijat grave. Që jaran këtu një mijat grave s'kem edhe do të më konë shumë burrë me folë për burrni. Hajnë, dosh më konë burrë, për me ma vlerësu burrnin mu. Eran, edhe ti dosh më konë ama burrë me t'i qitun e fmit jashtë. Dy zgjedhje i ki. Ose me m'i qit jashtë, ose me hi unë mranda m'i marrë. E pe pranoj të parën ma mirë. Unë t'i qes jashtë. Veç ti bënu burrë e priti qëtu. Unë e mi pritë vëlla që qëtu. Vallai djema o kam rri me derë, kjo burrë me dekë për qata dy bërlloga. Pritni qëtu veç po shkoj deri n'kerr të marr diçka. Sha zoti, balli zoti ish. Unë e menojsha që këna me ardhë me vra najkënë. Jo ty be ballë valla e krytëm. Në e përmenshëm edhe burgun. Para më nuk. Në edhe altinën me vete e kom marrë që këshë. Ja po kryet kjo punë shpejt. E ngam. Ajo hi mrena mi pru ata dy. A dolëm na qëtu ti dil qanina, unë e dal qëtu. Momenti që dolëm, na që qëtu i kapëm për dy na. Ku je ti? Që hin në bërtuj! Uj, na i hin ti në bërtuj! Ha? Del! Laskot! Del! Del, ku o burrnia jote? Ha? Ku o burrnia jote? Jem su me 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 laskuca! Ec! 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 Tu! Tu! A, dilëm këtu! Ec mere këta laskuca këto! Del! Në kofsh burrë! Del me burrë! Del! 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 Tri, e ta qi. Ike. Ike laskuc. Ike laskuc. Masi kërë këtë është kaq fort, po të qoj të ajo që tash. Shkoj dhe dera i burë. Edhe i thash, i thash boll mirë. Po pse bro baba jem? Pse be bab? Pse be bab e gjujte? E gjujta bir, se nuk deshta ty me të hup. Përtej pragut shpis, nuk kam se ku shkoj. Një ma ka marrë Zoti, të kam vetëm ty. Ti je drita, sy. Dërgën! Shojmën! Shojmën! Shojmën, tokë! Dërgën! Dërgën! O djem, mos ma lidhni, mos ma lidhni djalin. Ai s'ka faj, ju lutem. O djem, ku po ma çoni djalin? O djem, o sultan. O djem, ka dalë, o, mos ma lëndoni djalin, ka dalë mërë çka keni, çka O, o sultan.